në shtatet e timore, por dhe nisma të reja cilat janë marë. Pra janë orientime afatgjata dhe në ekonomi. Ne gjatë këtyre dy detve kemi diskutuar lidhur me buxhetin e vitit 2013, realizimin e buxhetit, realizimin e planeve tona që kishim në 2013 dhe është vlerësuar lart stabiliteti makrofiskal i vendit, i cili edhe me tutje mbetet shembull në rajon. Është vlerësuar lart edhe performanca e rritjes ekonomike, normalisht mbeten edhe shumë gjëra për të bërë në vitin 2014. 2014-a është diskutuar në kontekstin e buxhetit e vitit 2014, buxheti i cili është buxhet i stabilitetit, buxhet i zhvillimit, buxhet i adresimit të gjitha prioriteteve zhvillimore që Qeveria e Republikës së Kosovës i ka, përfshi këtu projektet kapitale, përfshi këtu rrugën 6, përfshi këtu të gjitha ato angazhime konkrete në fushën e infrastrukturës, në sektorin e shërbimeve sociale të cilat duhet të japen, por mbi të gjitha edhe për rritjen e pagave të cilën ne kemi përmendur që realisht është reflektuar edhe në buxhet. Qëllimi i kësaj vizite është parimisht për të njoftuar dhe tema tjetër që kemi diskutuar është tema e programit të arsimit të FMN, ju dini që kemi mbyllë një program të FMN, ne jemi në diskutime për një program të mirë, jemi në rrugë të mbarë, plotësisht të mirë kuptuar, unë kam pasur që edhe ka pronuncime të ndryshme nëpër media, dua të them edhe një herë që asnjë që është diskutabil në mes të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Qeverisë së Kosovës sa i përket buxhetit të vitit 2014 dhe programeve prioritare të Qeverisë së Kosovës nuk ka. Kësa jonë është që të kemi raporte me FMN-n, për të rujt raportet me ta, për të rujt imazhin e Kosovës, për të rujt relacionet dhe besimin që duhet kene investimit të uje të drejt për drejta të cilat ne i presim në Republikën e Kosovës, por pa nevojen për të tërheq mjetët financiare, sepse nuk kemi nevoj. Vendi është mjaftë stabil nga këndështimi makrofiskal dhe mund të financon në mjetët e veta të gjitha projektet prioritare dhe prioritetet që ti ka dhenë vetës. Over the last 3 years, Kosovo and the IMF have achieved a great progress together in the areas of macro-financial stability. And this was achieved because the relation between Kosovo and the IMF was based on trust, on open dialogue, and whenever there were disagreements, there was always a constructive attempt to reach a solution. We take the government's request to heart, we will give it the utmost consideration, and we are thinking of a formal program negotiation mission in March. At this stage, there are no financing needs, meaning there are no budget or external needs that the government or the state cannot fund on its own, which is a very, very good thing. Sektori financiar vazhdon të jetë stabil, ka rritje edhe në pjesën asetëve, depozitave, të kredive, është mirë kapitalizu, ka likuiditet mjaftueshëm, normat e interesit janë të larta, mirë po trendi është në rramje, dhe jemi të sigurt që ne do të vazhdojmë bashkëpunimin e suksesshëm me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Kemi rritje 3.2%, ndërsa në vitin 2014 presim